إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فلندرويم الله جل شانه دشمويم سيفات ميشتي سليم ريتون تهضروهت دشمويم سمحمد عليه الصلاة والسلام أشترابتي ذا أشت نيريو مئز جيرر إبيغنبرغة الله سبحانه وتعالى. فلندرويم الله إلى السور شنا كبب يسار دسيمي تسلام që me të vërtet edhe sojmë ashtu si shduhet, i besojmë pejgamberët ashtu si shduhet dhe jemi ata prej të cilëve ndëgjojmë kshila apo ndëgjojmë tregimet pejgamberëve dhe marim sim për tyne. Kemi folur për Nuhin alayhi salatu wassalam, kemi folur për Ibrahimin alayhi salatu wassalam, kemi folur për Musën, Isën alayhi salatu wassalam dhe më në fund nga ka ardhur rradha me folur për njeriu më të zgjedhur të Allahu subhanahu wa ta'ala. Njeriu që është me i dashur i ti në të gjitha kohrat, në të gjitha vendet, edhe ajo është Abdullah, Muhammed ibn Abdullah, i cili është i lindur në Mekë, i cili është pejgamberi i fundit, vula e të gjithë pejgamberve. Në fol për jetën e ti është temë gjan, mirë po pasi që ishim duke fol për besimin pejgamberët, e kam pa të arsyshme që me fol diçka që ka të bëj me dashurin dhe i të dërguajt Allahu subhanahu wa ta'ala dhe si duhet ne në këtë kohë me dash pejgamberin alayhi salatu wassalam, sepse nëse folim për jetën e tij apo ne shumica e dim prapërsisht jetën e tij edhe si tregime se si ka ndodhur luftrat dhe më të vërtetë më një kohë shumë gjatë. Sidoqoftë duhet me ditë se Muhamedi alayhi salatu wassalam është pejgamberi i fundit, vula e të gjithë pejgamberëve, ka ardhur si pejgamber i të gjithë njerëzimit. Thuaj o Muhammed, thuaj njerëzve Allahu Gjeleshanu thot se jam i dërguar të këtë gjithë njerëzit. Po ashtu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam se mua janë dhënë disa gjëra, disa veçuri që nuk ju kanë pejgamberve të tjerë. Çdo pejgamber Zoti Gjeleshanu ka qute, ka dërgu të këpopulli vetë, ndërsa mu ka dërgu të këtë gjithë njerëzit derin ditën e gjukimit. Të ky pejgamber i Allahu subhanahu wa ta'ala Muhammed ibn Abdullah, i cili rrjedh prej familjes Benu Hashim rrjedh prej Kurayshitëve, Kurayshitët rrjedhin prej Adnanit, Adnani rrjedh prej bijve të Ismailit alayhi salatu wassalam. Nesebin prej ardhen më të mirë që ka mbi rrugën tokësore është i dërguar i Allahut. Fisin më të mirë që ka pas se ka pas i dërguar i Allahut subhanahu wa ta'ala. Ky ka ardhur me plotsu atë çka kanë thirr pejgamberët e tjerë, me thirr tauhidin Allahu subhanahu wa taala dhe me kompletu gjithë ato nevoja që kanë njerëzit me praktiku shariatin Allahu subhanahu wa taala. I dërguari i Zotit Muhamedi alayhi salatu wassalam thot: shembulli jam, edhe shembulli i pejgamberëve të mëhershëm, është sikur një njerëz që shkon edhe ndërton një shtëpi. Edhe atë shtëpinë e ndrejt, e plëtson, e zbukuron, veç një vend e len ata njerës, a njeri që ndërton atë shtëpi, veç një vend e len të pon gjërosnje, apo të një vend që ka nevoj për plëtsim, e pejgamberi alayhi salatu wassalam, kështu thot janë pejgamberët që kanë ardhë, kanë thirrë rrugën Allahu subhanahu wa ta'ala, ndërsa unë jam plëtsim i asaj mungeshe qka ka nevoj, dhe thot për plëtsim. Muhamedi alayhi salatu wassalam, Allahu gjellëshanuhu e përshkrun në Kur'anin familjar se është njeriu me izgjedhur, Zoti Gjeleshanu ja ka dhënë përgjithësi që me pranu do thot pejgamber lëkun, po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e përshkun se është dëshmitar, dëshmuës, është përgëzuës, është qërtuës dhe është përshkun se është wada'jen ila Allahi bi iznihi wa sirajen munira, është thirrës në rrugën Allahu Gjeleshanu sikur një dritë në mesin e rësirës që shënë dritë, kështu është edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pra nevoja për me ardhur një pejgamber i tillë ishte shumë e nevojshme. Allahu xhelleshanuhu thot në Kur'anin famelar: "An-nabiyyu", pra ky i dërguar, ky Muhamedi alayhi salatu wassalam, i cili është i pari që do të ringjallet në ditën e gjykimit, i cili është i vetmi pejgamber që ka folur Zoti xhelleshanuhu mbi 7 palqiel drejt për drejt, i vetmi pejgamber që Musa alayhis salam sikur të ishte gjallë kishte me pasu, i vetmi pejgamber që do të zbret, i vetmi çka Isa kur do të zbret do ta pason sunetin e pejgamberit alayhis salam, i vetmi pejgamber që do të bën shefat në ditën e gjykimit, i vetmi çka do të i pari do të troket në ditën
ditën e ringjalljes, dyrë të gjennetit është Muhammedi alayhi salatu wassalam, Allahu xhallahu shanu thot an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Më parsor është, më vlefshëm, më kryesor është me dash pejgamberin se sa vetë veten e juaj. Një gjë të tillë e argumenton edhe fjala të dërguarit Allahu subhanahu wa taala ku thot la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Nuk ka besu askush prej jush, nuk e ka besimin e plot askush prej jush derisa të mos e doj pejgamberin, derisa ta don të dërguarin Allahut më shumë se vetveten e tij, pasurinë e tij, prindrit e tij, edhe gjithë njerëzit, edhe çka ka mbirus doktor do thot, nuk e ka imanin e fort përderisa të doj të dërguarin Allahut më shumë se sa mbi gjitha këto. Kemi raste të ndryshme në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, si jo vetëm njerëzit, jo vetëm gjenerata e tij që e kanë dashur, mirë po ka raste që thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe kodra Uhudit e ka dashur të dërguarin Allahu xhelishanu. Jebel Uhud, sa që i dërguari Allahu thot në një hadith, Jebel Uhud, Uhudun jebelun yuhibbuna wa nuhibbu. Kjo kodër e dojmë na edhe na dënë. Do thot kodra e cila nuk ka mendje, nuk ka logjik, e don të dërguarin Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu e kemi rastin një guri në kohën e pejgamberit alayhis salam, para si më u bë pejgamber, gjithmonë i ka dhënë selam të dërguarit Allahu xhelishanu. Kjo është një prej mrekullive dhe mucizatëve të dërguarit Allahut, se si guri më i dhënë selam pejgamberit alayhis salatu wassalam, ku thot në një hadith, wallahi thotun e di thot një guri që gjithmonë ka dhënë selam, edhe di thot ku gjendet ai guri tani. Pra guri aq dashni të madhe ka pas dhe thot edhe guri që i ka dhënë selam të dërguarit ton Muhammed alayhi salatu wassalam. E kemi edhe rastin tjetër, ku edhe bime, edhe lisi, thot një prishokve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, kam qenë në udhtim me të dërguarin Allahut, edhe duke fjetë i dërguari Allahut, erdh një pemë, e qau tokën edhe u vafru edhe e mbuloj të dërguarin e Zotit xhelishanu. Edhe shkoj, kur u zgjuaj i dërguari Allahut, ja tregum rastin, tha, se është një pemë që ka kërku nga Zotit xhelishanu, që më arë dhe me dhe një gjë të tillë, edhe Zotit xhelishanu i ka hap leje. Pra, edhe kjo pemë e dhan pejgamberin alayhi salatu wassalam. E kemi rastin ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pran një cungi, pran një trungu, gjithmonë ka më ligjeru. Edhe pasi që e ka marrë si për vend ligjerimit minberin, edhe ka fillu me ligjeru, ka ardhe dhe ju ka afru edhe ka ndëgju shahadet një zonë dhe thot, si mërzitë në trungu, këtë cungë për pejgamberin alayhi salatu wassalam, edhe i dërguari Allahut e ka prejke dhe shqetsu. Sa që Omer ibn al-Khattabi thot, o i dërguari Allahut thot, për deri sa, trungu i cili nuk ka logik është mërzit kur nda për i teje, po qëfar si mos mërzitëm ne e pasi që jemi da për i teje i dërguar i Allahut, kur ne jemi njerëzë dhe logikojme dhe në ke arme këtë të uhid, në ke arme këtë besim. Po ashtu e kemi rastin ku i pejgamberi a.s. ka shku të këni njëri, edhe e ka pa një deve që për janë kohët, për jafrohet, duke ju anku dhe duke rjedhë lëtët. Pejgamberi a.s. ka thonë men sahibu hadhe gjemen, kush është prënari qaj, i qësaj devje, kanë thonë filani, ka thonë, ke frikën Allahu xhelleshanuhu se ka lënë pushim edhe ka torturon. Ke frikën Allahut, pra edhe devet. Shumë çudi, bota bimore të dhënë pejgamberin alayhis salam, bota shtazore të dhënë pejgamberin alayhis salam, atëherë si guxon ne që mos më pas dashuri të vërtet ndaj të dërguarit Allahu subhanahu wa taala, si mos më dash pejgamberin alayhis salam, ku Allahu xhelleshanu thot wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne e kemi dërguar Muhammedin a.s. mshirë për gjithë botën. Pra duhet me dash me bindje të vërtet, për arsye se edhe hadithi vërtet që transmetohet nga i dërguar i Allahut ka thënë, nuk e shion askush imanin pa i plëcu tri gjera. Nuk e ka kërkush imanin, nuk e shion knetsin e imanit pa i shiu tri gjera. Një prej tyre është me dash Muhammedin a.s. edhe Allahun Gjellëshanuhu përsore më shumë se gjithë sen. Për arsye se dashuria ndaj pejgamberit është pasim i dashurisë në Allahun xhelishanu. Do thotë me dashur pejgamberin se më shplëcim vetëm me dashur Allahun xhelishanu. Sepse njeriu nuk mundet me dashur Allahin pa dashur pejgamberin alayhis salatu. Duhet me dashur të dërguen Allahu xhelaluhu. Sepse Zoti ka dëshmuar Kur'an, innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ti i dhatni o Muhammed, je ai cili njerëzit je shkaktar që më udhëzon njerëzit në rrugën e vërtetë. Inneke le tehdi ila siratin mustaqim. Po ashtu duhet pra me dash pejgamberin alayhis salatu wassalam, sepse ai e ka adel amane, e ka kry amanetin shka ka pas, e ka këshilu umetin e ti, ka qenë besnik ndaj Zotit xhelishanu në kryen obligimeve të Zotit, në kryen e interpretimit kësaj feje.
dhe është lumturi për ne që me qenë pjesar të umetit ti. Edhe çka kërkohet nga ne me dash, me bindje të plot, me dashuri të vërtet, të dërguajnë Allahu Xhelle Xhelaluhu. Me dash, ashtu si që kanë dash sahabet, duke fut në praktik, sunetin e ti, me dash me sinceritet, sa që ka pas raste, ku një prej shokve të pejgamberit alayhis salatu wassalam, Hudejb ibn Adi, e kanë marrë i dhujtarët, e kanë marrë mushrik të Mekës, edhe kanë marrë edhe kanë torturu në mënyrën më brutale, në mënyrën më të vrasht, edhe duke e torturu, duke e dëmtu, do thotë, lëndu në ato mënyrat më të këshia, çfarë provokimi të randi kanë thonë këti Hudejb ibn Adi, kanë thonë, a dëshiron ti më konë me familjen tonë, duke ndajt me fëmijë tu, me pas pasurit mirë, edhe me boni jetë mirë, edhe më konë Muhammed a.s. vendin tonë, se sa hafihi me ka qunë një zërë, do thotë një nëshmush, e ka qunë një zërë, do thotë vete me anë zërë, jo ka të rejtë, jo ka dhonë përgjithin, se s'ka në ti me boni gjithë ti. Wallahi ka thonë, nuk dëshiroj, që onë me qenë me pasurin time, me familjen time, me fëmijë të mi, edhe me kej shka ka kjo dynja, edhe pejgamberi a.s. jo me qenë vendin tëmë, mi po më dënu me një thertë vogë me një trupin e ti. Dhe thot, nga kjo kuptojnë se shfar dashurijet ma dhe ka pas, këshok i pejgamberi a.s. nga të dërguajt Allah. Po ashtu e kemi rastin kohën e pejgamberi a.s. e kanë marrë njëri, i dërguaj Allah ka qenë në Medine. Sahabia ka qenë duke u tërturu në rrugën e Mekës. Kure kanë marrë, kanë dash me ekzekutu, ja ka shuni selam pejgamberit a.s. Medine. Ja ka shuni selam. Edhe pejgamberit a.s. duke shpjegu, o alejke selam i ka thonë. Ja ka këtë përgjigjen, ka thonë që fa ndodhi, ka thonë kështë sahabim këmë bëni selam. Edhe kjo me të vërtet, në kohën e sotit, është shumë njëri mundet mu binë, pra shuje se njëri u preja në këndë botës mes një mesaj e që një mesaj, mes një telefoni e që një mesaj. Ndërsa në atë kohë nuk ka pas do thot një gjithë tjilë, teknika ka qenë shumë e dopte, s'ka pas do thot mesajë, shkëmbime me mesajë, mirë po besimi fort e kanë besuat qka ka thonë pejgamberi a.s. Ishte për qëllim se qfar dashnije kanë pas shok të pejgamberi shumë në kohën e ti, momentet para vdekjes i kanë bë selam. Po ashtu, transmeton Abdurrahman ibn Aufi, thot luftën e Bedrit, kur jemi rështu, në u balafashu me armik të Allahu Gjellëshanohu. Me dalë për balë, me luftu. Thot, në krahun e djas, në prejki një djaloshër, në tha cili është e bugjehli. Tha i thash, për shfarë keti me bugjehli? Tha, vallahi, kam dëgju që e ka shajt pejgamberin a.s. Betohëm në Zotin Gjellëshanohu, pashat në të cilë në shpirti im, në dorë në të cilë të shpirti im, nuk kam unë do kjo luft, nuk kemë u largu, ose kam e myta, ose kemë e mytëmëne. Kështu ndodhi edhe në krahun e majtë, dy djalosha, dy djemë të vogjel, ju vërsullin e bugjehdi që ja u tërgoj Abdurrahman ibn Aufi, sa që Allahu Gjeleshani ja u mundësoj me vdekën dorën e këtyre djelë moshave që e ka nda shumë pejgamberin a.s. Pa ashtu kemi rastin, qëllimi gjithë kësaj vëzër është që me nështu dashurin dhe e të dërgojit Allahu Gjeleshani. E kemi rastin luftën e Uhudit, një gru muslimane, një gru ndershme, një sahabije, ja kanë vra burin luftën e Uhudit. Ja kanë vra babajnë, ja kanë vra bashkëshortin, tre njerëz më të afër, vllaun, burrin, edhe bashkëshortin. Njerëzit më të afër, para më ndonin një moment. Ndoshta njeriu t'i vdesin këta njerëz gjatë një periudhe, gjatë 10 viteve, edhe energjia ndryshon. Mi po para më ndonin një moment, në një qast, në një moment me arë lajmi se të kanë vdekë këta tre njerëz më të afër, ka thonë a ka shpëtu pejgamberi a.s. Dejse a ka pa me shyrin e saj dhe ka thonë, posteje i dërguar Allahu Gjeleshanu, të në nësi është ti me shpetu se posteje është dësa në shle. Pra, nga kjo kuptojnë se qëfar dëshurije dëvërtet kanë pas, shokt edhe shokt, do thot gjitha ta besimtar që kanë shiu imanin gjoksin e tyra. Marveshen e l-Hudejbije, një marveshe që është dhe mes muslimanve dhe një mes një delegacionve të idhujtarve, prej delegacionit të idhujtarve ka qenë Urwatu ibn Mas'ud, kjo ka qenë Kurishit. I dhujtar Muhammed Islam ka qenë anën tjetër me sahabit. Edhe ky e ka prejk mjekrën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, mënyrën e çmimi. E ka prejk mjekrën. Mughirat ibn Shu'be me një hëshpatën e ti edhe ka vendos në dorën e ti, ka thonë largo dorën për mjekrës pejgamberit alayhi salatu wassalam, ose kur nuk kam të këty kjo dorë, ose largo dorën me njëherë ose nuk të kthehet, të mbetet e prejmë në atë moment. Sa që kur u kthyat ja vallahi ka thonë, nuk kom pa, ka thonë, e kom vizitu Kajsa, mbret, Nejashi, mbret, Kisra,
kanë brate i konë vizitu, nuk konë pa njerë që e kanë respektu pejgamberin ma, e kanë respektu njerën ma shumë se sa e konë pa, shokët e ti duke respektu këtë dërguajt Allahu subhanahu wa ta'ala. Në momentin kur ka ardhë një shok i pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe ka pyet, ka thënë kur ka ndodhur dita e gjykimit? Kur ka ndodhur dita e gjykimit? Çfarë ka përgjigjë pejgamberi alayhisalatu wassalam? Çka ke përgatitur për ditën e gjykimit? Çfarë ke përgatitur për ditën e gjykimit? Wallahi ka thënë nuk kam përgatitur shumë. Për vetëm ato obligimet e detyruara, siç është Ramazani, pesë kohë namazit, haxhi kush ka mundsi, e kështu me radhë, thot nuk kam përgatitur shumë. Do thot an-nawafil. Në ibadet e vullnetarë nuk më përgatit shumë. Mi për fatoj dërguaj Allah të një du, unë e du Allah në vëdu pejgamberin alayhi salatu wassalam. Ka thonë ti, ka thonë je, ente ma men ahbebte. Ti ka thonë dhe t'jesh me ta në gjennet. El mërë u ma men ahab në ditën e gjukimit. Qeshtja në ditën e gjukimit është ku shëdon. Nuk jenë gëzhu ma shumë sahabe të sa në këtë kohë. Që e kanë do shumë pejgamberin. Në këtë kanë qenë të bindu se e dojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam. Jenë gëzhu shumë kër e kanë dëgju një gjettil, kër e kanë dëgju se në ditën e gjukimit qeshtja është ma atë shka edhen të dërguajnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po, ne në kësë provu Zotë i Gjellëshanuhu, nuk jetojmë në atë kohë ku ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po jetojmë katër më të shekuj kuj pas vdekjes së tij. A do të thotë që se ne nuk mund të realizojmë dashurinë ndaj të dërguajt Allahu subhanahu wa ta'ala? Wallahi na kalon rrugën hapur Allahu Gjellëshanuhu. Në kalon rrugën hapur pejgamberi alayhi salatu wasalam. Qul thuwa Muhammad in kuntum tuhibbun Allah thuwa nasadani zotin nasadani pejgamberin alayhi salatu wasalam nasadani kedin fattabi'uni yuhibbukum Allah pasoni atë rrugën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ne pasu hapat e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Tani brenda këtij mujt si shtojnë është ditëlindja e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Çfarë veprojnë ata që adhurojnë pejgamberin alayhi salatu wasalam? A bojnë me vlude? A bojnë tribuna me majtë i gjërata për të dëgujnë Allahu Gjellëshanuhu? Vallahi, nëse mari me bënd një veshtrim anë këndë botës, kimi pa vetëm atat cilët nuk e praktikojnë sunetin e ti i bojnë të gjana. Kimi pa atat cilët e praktikojnë sunetin nuk merën në këtë qështje. Nuk ju interesan a ke muaj rabiju l'awel, apo nuk e rabiju l'awel. Pse, Allahu Gjellëshanuhu në ka të regun Kur'an se qësh me pasu, qësh me dash në këtë pejgambert Allahu Gjellëshanuhu. Pra, vetë një mënyrë që me dash në me fut në fuqi këtë dëshrin dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam është në shti në fuqia jetet Allahu Gjellëshanu, ku Allah i thët, o me atakum rësula të kudu, qka tja vetë pejgamberi alayhi salatu mirëne, dhe qka tja ndalon lërgonë, kja është qka duhet, të stiku vë akhbar, me pranu fjallet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, me bindje, me pranu fjallet e dërguajt Allahu Gjellëshanu, mos me dyshu, si ku që rasti kur ka arë lajmi se pejgamberi sa më është ngritë në shbi 7 palqerë, në Israul Miraj, jenë ardi kanë tonë Ebu Bekrit radiallahu anhu, kishokit, po thët që, u shku në qelë, ti shka apsur dhe për ta, ka thonë, a ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë po, vallaj ka thonë, unë e besaj edhe ma shumë se këtë, e besaj khabar është sama, lajmin për qeli, Aliu radiallahu anhu, Aliu, kur i dërguar i Allah, i thët ka me dalë, pasi që të dhes i dërguar i Zotit, pasi që të kalon një kohë gjatë, kanë me dalë një grupë rabelesh el khawarij, që në mesin e tyre ka me qenë një kharigji, një njeri, që në dorë e ti ka me pasë në formën e gjinit grave. Edhe, mytë një ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ti zini vrejt një këta grupa, këta njerës të cilët i bojnë qafira musliman, e lejojnë gjaku në muslimanve. Aliu radiallahu anhu, kur është përbalë në këtë grupë, ju ka thonë shokëve ti ka thonë shkoni se, kini me gjithë atë që ka në kalemru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shkoni atje, edhe kur i kanë marrë, i kanë kontrollu, nuk e kanë gjetë atë çka pyet Aliu. Nuk e kanë gjetë këtë person me dorën e tij në formën e gjinit gruz. Ka thënë shkoni për zyti, në shku për zyti se kanë gjetë, shkoni për shtreti se kanë gjetë. Shrove madhe njerëzit pejtojnë, si nuk kosht atë çka ki thonë, çka për thuti. Oshë ngrit Aliu radiallahu anhu i sigur në atë çka ka thonë i dërguar Allahit, vallahi ka dhënë ma kadhëbtu wa ma kudhëbtu. Asë nuk pjo gënjej, asë nuk më ka vini pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shku edhe i ka një rand, i ka marrë edhe në fund viktima në fund gjenazë dhe ka gjetë atë njëri që e ka lënë pejgamberin. Çka është qëllimi? Dashurinë ndaj të dërguarit Allahu Xhelalushanu do të thotë me i pranu me sinqeritet fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur themi ne, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ne kemi qëndrimi jon vetëm ashtu që është Allahu semi'na wa ata'na. I ndëgjojmë fjalët e Zotit, i ndëgjojmë fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe në një herifusin vetë. Pra, ajo çka kërkohet nga ne
ne praktiku sunetin e ti. Kush e praktikon sunetin e ti, ka thonë të jamës, Allahu Gjeleshanu, men ju të rësul, të ka dhe fa Allah. Kush e respekton pejgamberin, e ka respektu Allahu Gjeleshanu. Pra duhet me respektu pejgamberin, a.s. Wala kum fi rasulillahi uswatun hasana. Shembull më të mirë keni kënd, Allahu ka thonë Kur'an, të dërguajn Allahu, Muhammed ibn Abdullah. Shembull si, në ibadetin e ti. Me falë namazin ashtu që nga kamësu i dërguaj Allah. Fallu ke mara i të muni u shalli. Fallu ashtu që falë mun. Me bo haqin ashtu që ka bote i gambe e sato sëram. Khudu anni me nasike kum. Bënim një në haqit ashtu që shë bojun. Kjo është dashurin dhe i të dërguaj të Allahu Gjeleshan. Vële kum fi Rasulillahi uswatun hasana. Shembul matë mirë në keni pejgamberin alayhi salatu wassalam. Edhe në luft në rrugën Allahu Gjeleshan. Me pas qëndrim besimtari ashtu që ka pas i dërguaj Allahi. Momentet kur nuk lejohet lufta dhe ne nuk duhet të lejojmë luftën. Momentet kur kemi nevojë mbrojtjen e musliman, duhet të mbrojmë musliman në atë mënyrë që na lejohet, në atë mënyrë tamam që ka vepruar i dërguari Allahu xhaleshan. Mënyrën në politikën si më fut në fuqi, ashtu siç e ka vepruar pejgamberi alayhis salam. Në veshin e tij, në moralin e tij, në qëllën e tij, do thotë kështu ne duhet me shfaq dashurinë ndaj të dërguarit ton Muhamedit alayhi salatu wassalam. Në veshin e tij me praktikues sunetën e tij. Ka thënë i dërguari Allahut, shembulli im, që kam ardhë me këtë islam, kam ardhë me këtë Kur'an, kam ardhë me këtë sunet, është sikur shembulli, dhe ata që kam përgjigjen mua dhe që kam nuk më përgjigjen, është sikur shembulli ku një njeri ju vjen një popull, i thot, o popull, unë jam vetëm lajmëtar. Masë saj kodrë është një ushtri, që nëse largoheni kini me shpetu për i saj ushtrije. Nëse nuk largoheni, kam ardhë dhe kam ju shkatru. Ata që ka i përgjigjen, ata largojnë dhe shpëtojnë. Ata janë që e praktikojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ata që nuk i përgjigjen, janë ata të cilët nuk e praktikojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe është tamam shembulli sikur që më ardhë një ushtri edhe më shkatru. Edhe vërtet, do të jenë të shkatruar kullu bidatin dalale, çdo bidat që është kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është dalalet, është devijim, wa kullu dalaletin fi an-nar, edhe çdo dalalet është zjarri në xhehenam. Për këtë ka thënë Imam Ahmedi, kush e praktikon sunetin e pejgamberit alayhis salam është sikur ai i cili ka hyrë në anijen e Nuhit alayhis salam. E kanë marrë shembull dietarët anijen e Nuhit alayhis salam. Për çfarë arsye? Për arsye se kush hyn në këtë anije, ai do të shpëtoj. Ndërsa ai i cili nuk hyn në këtë anije, do të fundoset edhe përfundimi i tij do të jetë shkatërruar. Vetëm nëse ndalim edhe mendojmë një fjalë të Abu Bekrit radhiyallahu anhu. Abu Bakr radiyallahu anhu ka thon lestu tariku shay'an. Nuk ka ndosur me loni diçka që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi me loni diçka që e ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mu ka dosh se kam deviju. Mu ka dosh se kam deviju. Kam pas frikë se ni diçka thjesht vogël që e ka lënë që e ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur mos ta veprojon, kam menduar dhe mendoj se kam deviju. Pra kështu ka vepruar i dërguar Abu Bakr radiyallahu anhu as-siddiku. Në jetën e ti gjithmonë praktikim të sunetit të dërguajt Allahu Gjeleshanu. Po ashtu Omer ibn al-Khattabi, kur ka shku, Omer ibn al-Khattabi kur ka shku edhe ka puth Hajar al-Aswadin, gurin e zi, qëfar ka thonë? Wallahi ka thonë, unë e di ka thonë që ti e guri zi, e di sa së mësjel dobi e zdam. Mirë pa kam pa pejgamberin e lisam duke të puth, edhe unë për të puthit. Këtu i ka shfaq Omer ibn al-Khattabi, ka shfaq të uhid. Ka dashur të tregu edhe që kjo është një fjalë e tij që mbetet deri në ditën e gjykimit inshallah, më shpjegou aty në të cilët shkojnë edhe vojnë të bërru në varrezën e përgorën e pa. Omer ibn al-Khattabi ka shfaqur tauhid, ka thonë se ti e guri as dobi as dëm. Mirë po po të puthi se e kanë pa pejgamberin alayhis salam. Jo për diçka tjetër. E ka shfaqur do thotë edhe imanin e tij, nënën tjetër krasa e ka shfaqur dashurinë që e ka pas ndaj pejgamberit alayhis salam. Edhe ka rujt tauhidin e ti, po ashtu edhe ka rujt dashurin dhe i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ka qenë Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar ka qenë një prej shokve, një prej atyre që mas shumë ti kanë transmitu hadithet pejgamberit alayhi salatu wassalam. Gjali ti e ka pas Bilal ibn Abdillah. Duk ja u shpigu një hadith pejgamberit alayhi salatu wassalam, kjo Abdullah ibn Umar, gjali ti, kam për qëllim se çfarë dashurie kanë pas në hadithe, çfarë dashurie kanë pas në fjalët e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ka thon i dërguar i Allahut, po thot, nëse gratë juaj, nëse gratë
kërkojnë me shkun xhami mos i ndaloni ato. Kuptohet, namazi më i mirë i grave është në shtëpi. Se sa në xhami. Përsa namazi i burra është më i mirë në xhami se sa në shtëpi. Kjo kuptohet, diçka e çon. Mirë po ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse gratë juaj kërkojnë për me shkun xhami mos i ndaloni ato. Bilal ibn Abdullah i hadith ka thonë, unë ka thonë, nëse gruaja jamë lyp, me shkun xhami unë kam ndaluar. Many have you ka kundërvy edhe ka thonë, po të thëmë ka thonë pejgamberi alejhiselam, edhe ka kundërshton një gjithë til, edhe ka thymë njërën më të ashpër, edhe vëllahi ka thonë, s'ka me të folkur. Po të thëmë ka thonë pejgamberi alejhiselam, edhe ti po e kundërshton një gjithë til, sa ne kemi në kohën e sotit, kur njerëz, ndoshta o gjallarë për fatkeqësisht, ndoshta njerëz që e pretendojnë, edhe angazhohen, me i bodë, dhe të festim, ditëlindjes pejgamberit alejhiselam. Edhe tallët me nejtë se nuk e festojnë një gjëtim, se nuk e bojnë një bidat shëmtum, qka nuk e kanë bo shok të pejgamberit a.s. Me i thonë, për ndo një punë, ka thonë pejgamberit a.s. fillon duke u kesh me ty. Me i thonë se ka thonë i dërguaj Allahu, qka është në zogin e ka me zonë zjarë gjahnamit, fillon me qesh me ty. Me i thonë se ka thonë pejgamberit a.s. i ka vendosë duhet se ti në gjoks, kesh me ty. Pra qëllimi është se kur themi ka thonë i dërguaj Allahu, me njëherë ne fut një jetë. Në njëherë mi pas ligën Zoti Gjeleshanëhu, Allah i Gjeleshanëhu, ne kemi një rast, një shok i pejgamberit a.s.m. ka pas zonin e nalë, kur ka zbrit ajeti kuranor, orët e cëllët keni besu, mosë ngrit një zërin bi zërin e pejgamberit a.s.m. Kur ka ndëgju ki sahabi, ka ngajtë, o shku në shpio në shek, ka mëndu si për këtë ka zbrit, edhe ka filu me qaj, dhe eri sa ka në marrë veshtë. E ka thiri i dërguar Allah, ka thënë, eja se nuk është për ty kja jetë ka vënohë. Mi po është për ata të cilët jenë kryelarë, edhe nuk kanë mendjematin dhe e kërë të Allahu Gjeleshanu. Nuk është për qëllimaj që ja ka kryu Zotë i Gjeleshanu, atë Zotë bukur, atë Zotë pak matë në alë se tjetë. Mi po është qëllimi që duhet me të thotë me zemër me i përnu fjalet e te i gandejt, a.s. Sikur, për shembul, në kohën e Haxhit, Ibni Abasi radiallahu anhu, ka dhonë fatva që lejohet haqët të mëtto, një prej lojëve të haqët, qka nuk e ka bërë për e mësëm, një po, duhet me praktiku, atë qka e ka pëlqy për e gambe e sato sam, dhe thë qka e ka thonë në gojë, haqët të mëtto. Disa prej sahabëve kanë thonë po, disa prej njerëzve, së më kujtohet sa kështë shku shka qenë, mi po ka thonë, e Bubekri dhe Omeri ndryshe, o Enes ibn Malik, apo o Ibn Abbas, o ndana, jo sahabit. Ky po thot hadithe, ky po thot ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ata pyetojnë Omer ibn al-Khattab e Abubakri. Njerëz më dashur, njerëz më të mirë, më së pejgamberi. Wallahi ka thon kam frikë se është dromë zbrit gurpi qelli. Unë po them ka thon pejgamberi ju alaihi salam, ju po thoni ka thon Abubakri Omeri. Para mendon kohën e sotit më thon ka thon fillon hoxha, ka thon fillon dietari në kundërshtim me fjalën e pejgamberit alaihi salam. Wallahi e kemi Abdullah ibn Mughaffal u konë athër i ullur me djarin e vlauti. Praçkat jenë ato të cilat gjuj. Ne i thëjmë praçk, nuk e di që shtojnë dhe në tjera. Mirë po, pejgamberi sëmë ka thonë me to, asë nuk bëhet gjuatia, asë nuk luftohet armiku. Mirë po me to, thehet dhomi edhe qërohet, apo verbohet syni, do thotë mundet njerim i qëru syni. Edhe e ka ndalu i dërgu e lasë, me lu i të thotë me praçka. Ky sahabi, Abdullah Mughaffal, e ka thënë një djali i vllauti, ka thënë është haram se e ka ndalu pejgamberi sa edhe e ka citu hadithin. Mas një kohë e ka pa prap duke vepruar një gjatë. Ky është hadith, nuk e ka para menduse. Ka dashuri ndaj pejgamberit alayhis salam, ai e ka këshillu me fjalën e të dërguarit të Allahut edhe ai prap ka vazhdu. Wallahi ka thënë, "Lan ukallimuka abada." S'ka më fol ka thënë. Lazer këto ishin disa do thotë raste që na dëshmojnë se çfarë dashnie duhet me pas ndaj sunetit të pejgamberit e rrisat. Çfarë dashnie duhet me pas ndaj të dërguarit Allahu xhaleshanu. Wallahi sa prej nesh akuzon se jemi mutashaddidin, jemi të ashpër, jemi të vrazh. Mi po këtë është kjo është mungesë që e kuptojnë ata sunetin e pejgamberit e rrisat. Wallahi shkënaqësimi me thonë dikush se je i ashpër në sunetin e pejgamberit e rrisat. Mi po nuk jemi ata. Sikur kishim e qenë ata që tamon e praktikojmë, çka na çuin edhe vet me këtë fjalë, vallahi kishte me qenë sinë tani. Mirë po sajmi për do thotë ne, ata të cilët po e praktikojnë, kemë sinë të pejgamberit alaihi salatu wassalam. Pra lusim Allahun xhaleshanu që të jemi për robërve të tij sinqert, për robërve të tij të cilët
e praktikojmë sunetin e ti. Sepse, arma kryesore që me në përbal ne me ato bidatet, për në përbal me ato sprova që kanë ndodhin ne, është me praktiku sunetin e ti. Pashtu mos të harojmë se dëshuri ndaj të dërguajt Allahu, dëshuri ndaj sunetit pejgamberit alayhisalatu wasallam është me dashur ata cilët i praktikojnë këtë din. Me dashur, dëshuri ndaj të dërguajt Allahu xhaleshanu është me dashur ata dietarë që praktikojnë këtë sunet ti. Me dashur ata vëllezër të cilët i praktikojnë sunetin e ti. Pra mos harojmë se për me u shku në dëshuri ndaj të dërguajt Allahut është ajo dhe na mu dashur njëri me tjetrin. Wallahi ka thon Imam Maliki, ka thon Perëndim atje kudo që ti jesh, e gjon një njeri të ehlus sunetit, një njeri që praktikon këtë sunet pejgamberit alayhis salatu wassalam, bani selam, se është vllai yni. Po më thashë se janë lindja në perëndim. Ajo që i bashkon muslimanët, ajo që i bashkon ata robërit e tij të sinqert, që adojnë sinqerisht, të dërgojnë Allahu xhaleshanu, është suneti pejgamberit alayhis salatu wassalam. Bani sabër ka thënë pejgamberi alayhis salatu wassalam, derisa të takohemi në haud. Të bëjmë sabër pra, deri sa ditën e gjykimit, ashtu që thot Allahu xhaleshanu, yawma tabyaddu wujuhu wa tasfaddu wujuh, atë ditë ka prej fytyrave çka do të zdrisin, do të jenë fytyra të bardha, tabyaddu wujuh, do të shëndrisin fytyrat e tyre, e nuk ka dyshim se ato janë fytyrat e besimtarëve. Mirë, po disa dietarë thonë edhe pa dyshim se është komentim i sakt se fytyrat e sunetit do të shëndrisin ditën e gjykimit. Wa tasfaddu wujuh, ndërsa do të arsohen fëtyra, do të jenë fëtyra të molisura, të mrollura, nuk ka dyshim se janë fëtyra të pavesimtarë dhe me përnjeku si shmunën me qenë fëtyra të bidagjive. Fëtyra të atyre të cilat bëjnë humor talë me sënetin e pejgamberit alayhisalatu. Fëtyra të atyre të cilat në vend që ta luftojnë shirku në luftojnë të vëhidin. Në vend që ta luftojnë bidatet i luftojnë sënetin e pejgamberit alayhisalatu. Pra, elusim Allahun Gjeleshanu që të jemi prej robërve ti që e praktikojnë sunetin e ti, edhe të jemi për atyre të cilët bashkohën ditën e gjykimit në vendin e quajtur Haud, në pusin e ti, do thot në lumin e ti të bukur, në atë vend ku do të kalohet edhe ura siratit. Elusim Allahun Gjeleshanu që të jemi prej robërve të cilët e kalojmë këtë urë, të jemi për robërve që bashkë me pejgamberin alayhisalatu wassalam, apo të jemi për atyre të cilët bën shefati dërguar Allahut për ne, se përderi sa bën shefat pejgamberi sa për ne është një shenjë shumë e mirë, mandej të jemi për atyre të cilët jemi pas hapave të tij por do të hapim dyert e xhenetit dhe ta fitojmë xhenetin Firdausin, këtë vend ku i dërguari Allahu xhaleshanuhu e ka garantuar me këtë vend, dhe padyshim se rruga që na çon deri në këtë vend është dashuria me zemër, edhe si rezultati i kësaj me fut në vepër. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad.